Ania Moliva, e cila mban 1200 ton me mbetje të rrezikshme, është ankoruar mëngjesin e kësaj të hënë në portin e Durrësit. Mbetjet industriale të cilat ishin nisur drejt të Tajlandës e që më pas u rikthyen në Durrës, dyshohet se përmbajnë lënë të dëmshme helmuese nga hiri i ogjaqeve metalurgjike. Prokuroria e Durrësit ka shpallur një vendim i cili kërkon që 1102 kontenierët të vendosur në sekuestro. Jimmy Pocket, drejtori i rjetit të Bazelit, mbajti një deklarat për mediat nga porti Durrësit për mediat lidhur me anien kontenjere me mbetje toksike që bërriti këtë të hënë në Shqipëri. Presim që Ania Moliva të ankorohet pas dite. Do të vinte sot në mëngjes në orën 8, por është kërkuar nga autoritetet të mbahet 1 kilometër larg bregut. Besojmë se pas dite do të ankorohet, por nuk jemi të sigurt se çfarë do të ndodhë më pas. Jemi në djenin se ka një procedim penal nga prokuroria për këtë çështje dhe shpresojmë që prokurorët të jenë këtu kur të vijë Ania. Mirë, dhe për më tepër detaj do të jemi në një komunikim të drejtpërdrejt me kolegen Sara Demushi, e cila ndodhet pranë portit të Durrësit. Sara, të përshëndes. Si fillim është ankuruar Ania në port dhe çfarë do të ndodhë më pas, si do të fillojë analizimi i këtyre mbetjeve? Ania Moliva ka mbërritur mëngjesin e sotëm në portin e Durrësit, në fakt në afërsi të portit të Durrësit duhet theksuar, pasi edhe pse kanë kaluar disa orë, pasi mbërritja e saj është bërë rreth orës 7:30 të mëngjesit të sotëm, ende nuk është ankoruar në port. Në këtë moment do doja të ofroja pamje të drejtpërdrejta të Anies, e cila vjen të jetë sërish në det të hapur, ndërsa pak minuta më parë është bërë me dije se prokuroria e Durrësit ka nisur gjithashtu edhe sekuestrimin e 102 kontenierëve të cilët të ngarkes me 2100 ton mbetje të cilat dyshohet se janë të rrezikshme. Në njoftimin zyrtar të prokurorisë bëhet me dije dhe kërkohet që të merren masa që sendet e sekuestruara të depozitohen në një vend të sigurt për sa i përket sigurisë mjedisore dhe asaj fizike nëpërmjet monitorimit të kamerave 24 orë. Sendet e sekuestruara të mbahen në gjendjen që janë pa u proceduar me hapjen e tyre. Ka qenë pikërisht ky vendim i datës 26 tetor që është nga prokuroria e Durrësit, ndërkohë kujtoj më herët se në fakt prokuroria e Durrësit ka nisur hetimet për këtë çështje duke nisur që prej 16 gushtit, ku në fakt ka ngritur edhe disa vepra penale si kontraband me maldra të ndaluar ose të kufizuar, transportimi mbetjeve dhe shpërdorim i detyrës. Është ende pa qartë mënyra se si do të bëhet më pas edhe testimi i mostrave që do të merren, ku nga ana tjetër ka qenë Bazeli e cila ka vënë në dieni pikërisht autoritetet për këto mbetje të dyshuara të rrezikshme, ku bën me dije dhe kërkon që të jetë edhe gjithashtu pjesë e transparencës dhe mënyrës se si do të bëhet edhe hetimet, si nga ana institucioneve lidh zbatuese në vend, por nga ana tjetër edhe institucione të tjera, siç është Ministria e Mjedisit apo institucionet e tjera që do të marrin pjesë në këtë mënyrën se si do të bëhet edhe demonstrimi dhe analizimi i mostrave të këtyre kontenjerve. E theksoj deri në këtë moment e vjon të jetë Ania pikërisht në det të hapur, rreth pasdites mendohet që do të ankorohet pranë portit të Durrësit, por është ende e paqartë, pasi institucionet deri në këtë moment janë treguar të rezervuar sa i përket mënyrës se si do të bëhet më pas edhe zhvendosja apo në çfarë pozicioni do duhet të qëndrojnë në portin e Durrësit në mënyrë që të mos prekën, pavarësisht se prokuroria thekson se duhet të monitorohen me kamera 24 orë. E qartë, Sara, sa i takon institucioneve që ti përmende më konkretisht, cilat janë këto institucione që do të jenë përgjegjëse për këto ngarkesa dhe për trajtimin e tyre? Sa i përket të ngarkesave, të paktën kujtojmë se më herët ka pasur një reagim nga ana e Ministrisë së Infrastrukturës, po ashtu nga ana tjetër edhe Ministria e Mjedisit, të cilat kanë hedhur poshtë dyshimet sa i përket këtyre mbetjeve, mbetet për të parë se si do të vijojë edhe ky proces, pasi siç e theksova më herët, vijojnë të jenë shumë të rezervuar, paktën gjatë ditëve të fundit ku media ka pasur një interes shumë të lartë, edhe pse në fillim ka pasur një komunikim nga ana e tyre, më pas nuk ka pasur asnjë
prononcim tjetër sa i përket kësaj këtij rasti, por nëse rezulton që këto mbetje janë të rrezikshme, atëherë do duhet një landfill specializuar për të vijuar më pas edhe riciklimin e tyre siç procedura që kryhet në raste të ngjashme. Theksoj ende nuk ka diçka zyrtare nga këto institucione, por më pas do të jemi sërish në kontakt për të vijuar pavarësisht se kemi kërkuar informacion, mbetemi deri në këtë moment pa përgjigje. E qartë, Sara, të falenderoj për këtë raportim e për të gjitha informacionet.